Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Pas pretendimeve të presidentit të Maqedonisë së Veriut se qeveria bulgare duhet të kërkojë falje për deportimin e hebrejve maqedonas në kampet e shfarosjes nga qeveria e Sofias gjatë luftës së dytë botërore, ka reaguar dhe bashkëkryetari i Komisionit të Përbashkët për çështjet historike dhe arsimore midis Republikës së Bullgarisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut. Angel Dimitrov tha se për t'ia hedhur fajin Bullgarisë për deportimin e hebrejve është jo serioze, sipas tij është jo korrekte nga ana e një politikani me përgjegjësi të madhe, qëllimi i të cilit duhet vendosja e marrëdhënieve të mira diplomatike mes dy vendeve tona. Dimitrov shtoi se Bullgaria është i vetmi vend në Europë që nga njëra anë ishte aleate me Gjermani naziste, por nuk ju bind presionit e shpëtoi të gjithë hebrejtë e saj. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti shpreson në një njohje të ndërsjellët me Serbin pas nënshkrimit të marrëveshjeve për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Mesazhi vjen përmes një video të shpërndar në rrjetet sociale nga qeveria e Kosovës pas forumit të Mannheimit, zhvilluar në Gjermani ku ishte i pranishëm dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. We believe the basic agreement between Kosovo and Serbia constitutes an advance. Besojmë se normalizimi i plotë i marrëdhënieve kërkon një njohje të ndërsjellët në qendër të marrëveshjes si dhe respektim për të drejtat e minoriteteve në të dy shtetet. Such recognition as the agreement's centerpiece, as well as respect for minority rights in both countries. Kurti kujtoi edhe një herë se ishte i gatshëm për nënshkrimin e marrëveshjes që në datën 27 shkurt në Bruksel, duke ia fatëruar dështimin serbisë. Shpresoj që refuzimi i Serbisë për të nënshkruar propozimin në Bruksel nuk është indikacion se ajo nuk pajtohet me përmbajtjen. Çdo ditë ne tregojmë kreativitetin dhe konstruktivitetin tonë. Raundi i ri dialogut është caktuar të mbahet në 18 mars në orën e Maqedonisë së Veriut, dhe sipas BE-s qëllimi kryesor tani është që palët arrin pajtim rreth një plani, si dhe modaliteteve për zbatimin e propozimit evropian. Kosova kërkon nga Serbia transferimin e dy të burgosurve shqiptar. Ministra e Drejtësisë në Prishtinë Albulena Haxhiu tha se i ka kërkuar Beogradit që dy qytetarët e Kosovës Nezir Memetaj dhe Petri Dula t'i transferojnë në Republikën e Kosovës. Nezir Memetaj dhe Petri Dula mbahen në Serbi mbi pretendimet për kryerjen e krimeve të luftës kundër popullatës civile në Kosovë gjatë vitit 99, thuhet në reagimin e ministrës së Drejtësisë së Kosovës. Sipas saj, procesi deritanishëm ndaj dy qytetarëve të Republikës së Kosovës është i bërë nga shkelje të rënda të drejtave të njerëzit për vite të tëra dhe çdo akuzë ndaj tyre për krimet e pretenduara duhet trajtuar nga organet e drejtësisë në Republikën e Kosovës. Izraeli i konfirmoi zyrtarisht Shqipërisë njohjen për shpëtimin e hebrejve vendas dhe strehimin e hebrejve nga vendet e tjera. Aliza Benun, drejtore politike në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Izraelit, i dorëzoi Sokol Dedjes, drejtori i përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë, plakatin e njohjes. Lidhjet e forta ndërmjet Shqipërisë dhe Izraelit konfirmohen në konsultimet politike, identifikua mënyra për të thelluar më tej bashkëpunimin, krenar për njohjen e Shqipërisë për shpëtimin e hebrejve në mes të Shoah, thuhet në reagimin e Ministrisë së Jashtme Izraelit. Besa do të quhet muzeu që do të ndërtojë Shqipëria për qytetarët që shpëtuan hebrejt gjatë Holokaustit. Muzeu do të nderojë gjithashtu historinë dhe kulturën hebraike. Shqipëria ka hapur një konkurs me dy faza për të gjetur një projektues për hapësirën, tha në një deklaratë ministria e kulturës. Muzeu do të vendoset në ndërtesën historike të shtëpisë toptanëve në qendër të Tiranës, të cilën ministria e përshkroi dhe si një shembull të arkitekturës më të mirë shqiptare të shekullit të 19. Biznesmeni dhe filantropisti kazako-izraelit Aleksander Shkevic po financon fazën e konkurimit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.